Сева. Все, куда ты эту дуан фронт пить? Куда все? Чьёшь пей, то ли то я. Хай, Дейдор. Хай, это камару школа. Ну, камару школа, камару, пос камару, друга. Тинт. На мюзе на шаша тинт. Все, мой. Делики тинт, тупи пар. Он. Советите. Он спи пар. Ты спи пар, попи. Та советите. Он нам дружит это. NSK Flock, Chefy Pie! Yo, yo, so you want to take a flock? Oh, take a flock, speed! You have not seen a stuff of a zwierzę, take a flock! Then you know, do it, try to do it, Narsim! Narsim, give me more bass at the bar! The video is color! Vision is color, give me more bass at the bar! For some, what's the video? Give me into body! Body? Body to pee! You make me full of body and skull! Si bërë në shkollë, s'kini hapë bërë në shkollë? Ma mi parë që e këmë bërë vetë, jo më shumë se këmë bërë vetë. E këmë bërë vetë që të bëjnë tonë si të ty, që më shakë në kri, atë që bëjnë u. Shiko, shiko. Parë, parë bi gjitha, për gjitha që pimë barë. Për gjitha që pimë barë? Pa, për gjitha telefonit. Për gjitha shumë telefonit, po, ti thaj ka rogo në drejtorë. Unë 230.000 lek. 230.000 lek dhe iPhone 6-ta. Ma ka plenë një për që punojnë lëndë. Ashtu, ha? Pa, edhe sa për informacion është teta. Teta? Pa. Si komo, e si ko. Komi përësi, katar, katar, si qovi se nga fjerit. Komi përësi për fjerakët. Për fjerakët? Zutë pa, qovë si të shkollës fjerit. Hajt, keni mene, bra? Një qojnë, hajt. Zana dhe Zogu versioni e ri. Poezia Zanës dhe Zogut? Poezia Zanës dhe Zogut. Versioni i ri, a, shumë të nësë. Vi tegën e a shashi të erdi një Zog, qiu qiu më thash për ndaj kropë. A betare Zogu në dorë më panë, gjisë një në fletë, të drelli më thashë. Zana i mërë Zogun asë për e qërtonë, se pëm betërina, vetën e mund tonë. Ja më shiko mua, që jo i fajzërin, nuk pijera kotë, pimet kokain, që kujë një. Zogu gëzua, njësë të leviz, së pasku me në zanën, thithën nga i pizë. Ne po të qëroni të ty me zë, zana tiu tiu, Zogu apë qëtë. Vjena të momente, miku shtëpis, narkoman me famë, më sufësi në dërshisë. Bravo i të zanë, të rejtës në jetë, për të që përre me i toni djetë. Kështë e versioni ri, që të të futër në dërshi. Zogu rip, e tashma, Zogu ju futë punës, Iku nga Zana, edhe i shkoj tunës. Kërë një e të një një shkollës, kërë pasë në të.